102 vite Belsa Mansur vajza thuhet se hap dhe mbyll syt. Në 20 orë të vitit 1920 ndroi jetë Rosalia Lombardo, vajza 2 vjeçare që u shua në ditëlindjen e saj të dytë. E vogla vdiq për shkak të një rasti të pneumonisë, e cila sipas ekspertëve ishte shkaktuar nga pandemia e gripit spanjoll nga vitin 1918 deri në vitin 1920. Ajo u bë e njohur nga të gjithë për shkak të skeletit të saj. Generali italian Mario Lombardo, i cili e donte shumë vajzën e tij, nuk donte ta varroste dhe për ta lehtësuar sa do pak dhimbjen, e balsamosi atë. Trupi Rosalias u ruajt shumë mirë fal teknikës së mjeshtrit të mumjes Alfredo Salafia. Në fakt, në rezetik, së të bëra së fundmi u vure se të gjitha organet ishin jashtëzakonisht të paprekura, aq shumë sa që trupi i Lombardos u gjet vetëm se ishte zvogluar në gjysmën e madhësisë së tij originale. Dhe pse mumje, ajo duket sikur i hap dhe i mbyll syt shumë herë gjatë ditës. Është një iluzion optik i prodhuar nga drita që filtron nëpër dritaret anësore, e cila gjatë ditës mund të ndryshojë, kishte thënë në një deklaratë në vitin 2014 Dario Piombino Mascali.